Shtohen zërat brenda së djathës dhe vetë brenda kampit blu në lidhje me kandidaturën e ardhshme për kryetarët bashkisë Tiranës nga ana e forcës parë opozitare në vend. Edhe deputetja Jorida Tabaku në studion e emisionit mëngjesit ishte në unison me mendimin e kolegëve të saj që shikojnë më shumë liderin Basha si kryeministër të ardhshëm të vendit se sa kandidat sërish për bashkinë e Tiranës. Mua shpeshherë më vjen keq që media merret vetëm me opozitën. Ka kaq shumë gjëra që nuk shkojnë me këtë qeverisje, sa që çdo lloj analize mediatike, çdo lloj opinionisti të jetë i fokusuar se çfarë do të bëjë Basha, më duket pak e tepërt. Ky është vendimi i tij personal, po edhe unë si shumë kolegë tjerë shoh atë kryeministër. Sigurisht që strukturat e partisë do marrin një vendim në lidhje me këtë gjë, sigurisht që nuk ka akoma asnjë vendim dhe i gjithë debati është më shumë mediatik se sa është i brendshëm në Partinë Demokratike. Besoj do ja lëm kohës. Së fundmi edhe kryetari i Partisë Republikane Mediu në një dalje publike mbështeti idenë dhe latë kuptoi që Basha duhet mendoj shumë më larg, duke përcjell tangent mesazhin e mos kandidimit sërish për bashkinë e kryeqytetit.